Që të darë të ndëruar këtu jemi në fshatin Qëshk, komun e Pejës, kemi arë të kylion, i vogël, mi pru këto terapi. Këto terapi e kemi marë në pjesën veriore të Mitrovicës, me qenë se nuk kemi mujtë të gjejmi në asë një farmacitë Kosovës, por disa nuk kemi mujtë mi gjetë, për shka që se ka munges, për këto disa që nuk kemi mujtë të sigurojmi, ne do të shikojmi në shtete, në Shkop, në Shqipëri, për t'ja siguruar këto terapi për këtë vëglushin Luanin. Këto terapi e në siguru nga një vla joni cili ka dëshiru që t'jetë anonim. Kemi pru ndimat shumë ta të kjo vla joni dhe kjo Luanin dhe kjo familje, por kemi pru edhe para. Në atash do të bisedojmi me këtë gjyshen e këti vla Luanit për ndimat cilat kanë ardhë këto 2-3 ditë të kjo familje. Për shëndetje, motër. Motër ndëruar, disa bana, disa terapi u siguruan në qytetin në pjesën veriore të Mitrovicës, por disa nuk kemi mujtë, për këto të cilat nuk janë siguru, ne do të shkojmë në Shkop apo në Shqipëri, por do të mundona që të siguroj edhe në shtetin e Arabisë, por edhe në shtetin e Turkisë. Nëse nuk mundom të sigurojmë ato, do të bëjmë shpallin në rrjetët sociale, që do shta gjinën në shtetet tjera. Mrena këto dy dite, kanë arë para, kanë arë ndimat shumë, dhe nga donatorët shumë të më cëtë kanë dëshëru që tjenë anonim. I falemdroj, i sola zotë i shpërblem, mas pari juve, si në qatë i, e ndirë për qatë video, se shumë kanë imu, edhe njerëzit e kanë koptu që e kanë të alisë. Shumë falemdirë për juve, për të në zotë i shpërblem. Vlazër të ndëruar, kjo është Luan i vogël, peshen edhe vetë, kjo vla jonë përdor terapi, si përdor këto terapi, sepse më kam pa disa pytje se si përdorën këto terapi, që qerit dhe këto, si përdorën? Këto e ka çdo muj me pi, komplet, një, kjo është si vitamin antistres, me këto jam ati shqirin. Shqeri si matë, shdo... Gjdo orë jam matë i Luanin, se Luan është i vogël, ka lutje, ka ngritje dhe zbritje, shpesh. Këta e ka 3 herë në dite, po e ka dhe një tjetër, 4 herë insulin merë, 4 herë në dite. Po ato që s'moj të mizje? Këto janë 3 vakte të bukës, e ka dhe ato tjetër në mëngjes dhe mbramje. Këta e ka, nëse i vjen klik, e hu bedien, kjo për më qupit ligut. E që to së janë të gjithë, po... Në emrin Allahot, Allahot cilat nuk kemi mujtë të sigurojmi, do të mundohemi që të sigurojmi, une do të mundohena që edhe në shtetin e Turkisë shikoj se apo mujtë të siguroj, në shtetin e Shkupit, në shtetin e Shqipërisë, por edhe në shtete Harabe, do të mundohena që shikojnë do është ta i sigurojmi, por nëse nuk mundëm të sigurojmi, një vlaj unë nga Amerika, nga funi Marsit, vjen aji më besoj që do të na dimon, do të na bjen këto terapi nga Amerika, do të na bjen nga funi Marsit, aji në ka prëntu që për një vjet do të ja jek terapin, por ala tje nëse mund të sigurojnë edhe aji, sepse ka munges shumë për këto terapi, si përdor këto përshka që ka munges, por këto i gjetëm në pjesën veriore të Mitrovicës. Allahu i nderof gjitha ta donatorët cilë kanë dërgu të hola, cilë kanë dërguar pako shqimore, vesh mbatje, por gjitha ta do kanë dëshëru që t'jen anonim, kështu që Allahu i nderof ne nuk do ndalimi sa t'jeton kë voglosh këtë gjendje, ne do t'jemi gjdo her kraj djatë juj zbashku me donator, ne do t'mundohemi gjdo her t'i dalimi në ndim. Ky vloj unë Luani pas ka nevoj që dhe bëni intervenim edhe për sy, por ne do t'kujdesimi zbashku me ju që të marimi, të dërgojmi edhe një intervenim për sy, pas ka nevoj për dieptri për syza, po? Pas ka nevoj për syza, kështu që mendimin e vlëzëve tonë do të mundohemi që t'ja sigurojmi edhe syzat, t'ja sigurojmi edhe që të bojmë atë intervenin të mjeku i syve. Kështu që këj vlëj ju në ka nevojë
shumë tjera që kam tregua që ka nevoja dhe atë aparatin, me qenë se smujtu me gjithë, aja aparat për shka? Veç ja shtetit, aparati për mja motë shqirë. Veç ja shtetit. Motër ndëruar, për fund, falendrej vlëzre tonë që të kanë ndihmuar edhe me tolla, me qenë se tollat këtu i kemi që ja dha ma parë, por do shta nuk është nevoj për ti transmitu, sepse po më kritikojnë shumë. Ja, ja, lerisht le, hece, veç të regoj, sepse shumë herë po më kritikojnë pëse pi qëtë parat, por parati të regoj që gjithat kanal nga donatorët parat. Edhe ndihma ndryshme. Falendrej, edhe ndihma pak ushqimore, veç mbatje për fëmi. Jo, shpërblevë të zoti me talat mirat. S'kam fjallë tjera. Vëzër të ndëruar pas të publikimit cilë dhe kemi publiku këtë vlonë të Leonit, i kanë ardhë ndihma, para dhe shmbatje, me qenë se deri me tash nuk e kanë ditë për gjendje në këti vlonë të Leonit, as të afrit e kësaj familje, por tash i kemi të reguar që Leoni është gjendje e peshen edhe vetë, nuk është gjendje të mirë, kështu që zbashku gjithë do t'i dalim në ndim t'i vla tonë, vëglushit tonë, Leonit, edhe kësaj familjes, me qenë se kje familje nuk ka mundësi për t'ja siguru këtë shumë, vetëm tra ka bishkojnë 60 euro, kështu që shtrajtimet shumë ta jënë me të vërtet qmimet nalta, kështu që nuk mund me i siguru, po këto publikime pibojmë i përshka që me kuptu edhe të afrëmit e saj që ka nevoj Leoni, Allah i ndërof gjithë ata cilët i kanë ndimu këti vlatun Leonit dhe prap do t'i ndimoj motër ndëruar të si gjyshe ne do t'mundojmi që ala dhe detet e juja t'i ndojmi zbashku me ju